I kuptoj kalkulimet politike, kush orzu, kush oqu, na janë Vjerani dhe mu murzu, kanë murzu e muqu, flote kemë folte, kur është vakti edhe une jam me ju, kur do që e vleshojmë bashk, ose pjesh-pjesh, këtu jemi, për murzu e muqu, politikë, për i për ju të regoj, ka do janë rëzu e më shku në shpi, une këmë përjetu më rëzu e më shku në hagë, nuk beshe që ka ma kja me se që jo, për këto tjerat nuk i bëj dërt heqë. Që do që të vinë, kur do që të vinë, që është vinë, se me urzu për i qeveri, se me shku për i fatë vinë, më namje, dhe jo në është ta kja met, po me urzu për i qeveri, se me shku të njështë, më nxesh, atje këmë konë pushim, beshe dhe dini që apë du më dhe thonë, pikpami është, ose bindje stane i shërben me instrumentat qeverishës. Ndështë e meritan një respekt rruga e ligjit nga nisja kësaj qeverije të përbashkët me PDK-n, me nishmen, me komitetet që jenë bashkë. Edhe që ka ndodhë. Vërteta dhe historia e këti ligji një jetën tonë parlamentarë dhe politike nuk beshoj që ka nevojë me u përshkru ose me u shpjegu prapë sepse gjithë dim edhe rrugtimin e këti procesi dherin ditën e sotme dherin këtë moment. E di se në këtë kundështim edhe në këtë prezentim të pikpamjeve shëshia është ndame në mendime, sa është vepru drejt, sa gabim, sa ka te kalime, se cili do t'i runë bidet e veta për këte.